Turistja polake bie nga kati 6 i hotelit, policia zbar detaje të ja për çfar dyshohet. Një turiste polake ka humbur jetën pasi ka rënë nga kati i 6 i hotelit ku ishte akomoduar për pushime në qytetin e Durrësit. Ngjarja ka ndodhur në lagje numër 13. Dyshohet se 55 vjeçarja me inicialet BV ka rënë aksidentalisht dhe për pasoi ka humbur jetën. Durrës, informacion para prak. Në orët e para të mëngjesit të sotëm në lagje numër 13 dyshohet se aksidentalisht ka rënë nga kati 6 i hotelit ku ishte akomoduar për pushime shtetasja polake BV, 55 vjeç banuese në Poloni, e cila për pasoi ka humbur jetën. Grupi hetimor vjen punën për sqarimin e plotë të rrethanave të kësaj ngjarje.